I shkryeministri Sali Berisha e konsideron propozimin e kryeministrit Edi Rama për vendosjen e KFOR në komunat e virut të Kosovës si një përpjekje të tij për ndarjen e Kosovës. Sipas Berishës, edhe me këtë test të propozuar më parë nga Vučić, Rama dëshmon se është argati i tij. Është një kërkesë djallëzore, e cila nuk ka qëllim tjetër përveç indirekt për të dalë tek ndarja e Kosovës midis Serbisë dhe Shqipërisë. Qeveria e Kosovës nga të parë dhe partnerët ndërkombëtar nuk janë dakord as me padronin Edi Ramës Vučić, as dhe argatin e tij në Tiranë. Ata mendojnë dhe besojnë se përgjegjëse për sigurinë e rendit në të gjithë territorin e Kosovës është policia e Kosovës. Berisha dënoi edhe propozimin e Ramës për mbajtjen e një konference ndërkombëtare, duke dhënë kështu zë sipas tij kërkesës së bërë prej Vučić më parë. Berisha e bën apel autoriteteve të Kosovës të japin çdo kontribut për arritjen e një marrëveshje, ndërsa shton se duhet i vendosin sanksione Vučić, i cili sipas Berishës duhet të ishte në Hag. Pas deklaratës së Berishës, kreu i grupit parlamentar demokrat Bardhi kërkoi nga Kuvendi miratim në një rezolutë për Kosovën. Sipas Bardhit, Kuvendi i Shqipërisë duhet të harmonizojë qëndrimin me Kuvendin e Kosovës, ndërsa ta apelohet për hetim ndërkombëtar ndaj Serbisë.